Ndërmarrja e shërbimeve komunale Durres ka konstatuar dëmtimin e 4 varreve si pasojë rrëshqitjes së dherave nga rreshjet e dendura të para disa ditëve që gjenden tek varresat e vjetra krau I majt në hyrje. Grupi I punës ka identifikuar emrat të cilët janë Vesim Toto, Prëndush Gruda, Gjergj Komnino dhe Nikolina Zajmi. Si pasojë të rrënit të dëmtuar dhe rrëshqitjes masive të dheut pranë këtyre varreve, duhet të bëhet zhvendosja dhe rivarrimi I tyre në varresat e reja brenda 15 ditëve sipas ligjit në fuqi për varrimet. Për këtë arsye, familjarët e të ndjerëve duhet të paraqiten pranë zyrave të ndërmarrjes së shërbimeve komunale Durres, sektori funeral.